Në qytetin e Durrësit prej muajsh po vijon një betejë gjyqësore mes shoqërisë civile dhe bashkisë qytetit për sheshin Velera në mbrojtjen ligjore të torrës veneciane dhe zbulimeve arkeologjike që shoqëruan ngërmimet e ndërtuesve. Torra, ky objekt i rëndësishëm historik dhe turistik i kulturës sonë kombëtare, theksojnë përfaqësues të shoqërisë civile, rrezikon të sfumohet nga betoni i shumtë i Velerës. Piktori dhe skulptori Edi Shuka ka rindërtuar një torrë interesante, vepër e konceptuar dhe modeluar si asnjëherë më parë, që është tashmë shtesë e makinës artistike të personalizuar me shote Galicën, por dhe ka vendosur dhe busin e Skënderbeut mbi të, sikur kërkon të thërras figurat e shuara kombëtare për ta marrë në mbrojtje atë. Pasi kanë parë këtë vepër tre artistike të lidhur pas mjetit personalizuar në redaksinë e radio-televizionit Adrianet, ka pasur shumë telefonata, të cilat kanë shprehur shqetësimin dhe ku qytetarët kanë luduar masivisht se mos po kërkohet që të sposohet dhe torra mbi rrota, sikurse vepra artistike e Shukës, dhe të dërgohet në vend depozitimin e shatrivanit të qendrës historike të qytetit, në kalatën lindore të portit të Durrësit, ku vijon të dërgjit ajo sot. Në intervistën e tij të fundit, konstruktori i kësaj vepre artistike, që e vendos torrën mbi platformë lëvizëse, kërkoi që të mbrohen objektet kulturore dhe historike të Durrësit. Më e keqja është që nuk po shohim në një përkraj nga ana e bashkisë, nga ana e qeverisë. Asnjë lloj përkraje, asnjë lloj gjoje, një indiferentizëm jashtëzakonshëm që nuk e kuptoj edhe unë. Pra ne i bëj thirrje aty ne, ti bën gishtin kokës, ti ruaj këto monumente. Ne po i bëjmë. Po i mini bëjmë se ja, po i bëjmë, kuptohet. Por ama ato të mbajnë ato që kanë. Mos i lënë aty me ato ferra, me ato plera, me ato pistigje dhe kujtojnë herë në 6 muaj, herë në vit. Për mi pastru. Hedhja e shatërvanit në një zonë të kalatës minerale, pas gjithë atyre protestave të shumta që u bën në mbrojtjen e tij, na kujton dëshirën për spostuar nga vëmendja e opinionit publik abuzimet me kërkesat për territore të lira brenda një qyteti me vlera historike, ku ndërtimet duhet të bllokohen tërësisht, pasi vendet ku mund të ndërtohen në periferi ka, ndërsa dëmet që i bën historisë qytetit me betonizim janë të pariparueshme.